pari dua të përsëris edhe një herë, për të disatën herë qysh kur presidenti ka ngjitur shkallët e kësaj godine, falënderimet dhe shprehjen më të sinqertë mirënjohjes për vizitën sot në Tiranë së bashku me një pjesë të konsiderueshme të ekipit tij qeveritar. E valla. Jam vërtet shumë i kënaqur që zhvilluam takimin e dytë të këshillit të nivelit lartë të bashkëpunimit, ku jo vetëm konfirmuam vendosmërinë për ta forcuar më tej karakterin strategjik të këtij bashkëpunimi, por edhe mundëm të vlerësojmë zbatimin konkret të marrëveshjeve të bëra, si edhe potencialin e jashtëzakonshëm të kësaj marrëdhënie. Presidenti i Republikës së Turqisë e përsërit sa herë takohemi dhe me shumë të drejtë që niveli i shkëmbimeve tregtare mes Turqisë dhe Shqipërisë nuk e pasqyron ashtu siç duhet potencialin mes dy vendeve. Dhe sikundër të dëgjuat dhe nga ai vet, ambicia jonë është që sa më shpejt ne të arrijmë tavanin e 2 miliard eurove për të çelur pastaj një fazë të dytë me edhe më shumë zhvillim të këtyre shkëmbimeve. Nga ana tjetër, ndava me presidentin kënaqësinë që në tërësinë e zhvillimit shumë inkurajues të turizmit në vendin tonë, numri i qytetarëve turq që kanë vizituar Shqipërinë gjatë 8 muajve të parë të këtij viti është rritur me 85%. Dhe nga ana tjetër, duke parë interesimin në rritje të përditshme të agjencive dhe të operatorëve turistik të vendit mik, ne jemi besim plot që vitin e ardhshëm numri i qytetarëve turqë që do të vizitojnë Shqipërinë do të jetë ende më mbreslënës. Në këtë aspekt, presidenti rifeksoi dhe patjetër që ram plotësisht dakord që duhet bëhet më shumë për investime të drejtë për drejta nga ana turke në sektorin e turizmit, ku e dim të gjithë dhe falë në radhëpar zotëris në kraun tim, Turqia ka bërë një transformim maramëndës dhe është kthyer në një vend që jo thjesht mikpret miliona e miliona turist, por edhe ka një kapacitet të dijes në nivelin e ekselencës që për ne do të ishte shumë i vyer. Nga ana tjetër, sot ne firmosëm disa marrëveshje, të gjitha të rëndësishme, por më e rëndësishmja dhe më e mirë pritura dhe pak si e shumë pritura nga ana jonë ishte firmosja e marrëveshjes për Universitetin Teknik të Stambollit në Tiranë. Kjo është diçka shumë e rëndësishme në disa aspekte, dhe pa tjetër që është diçka që do të sjellë një hapësirë të re studimesh të larta të nivelit të lartë botëror, pasi Universiteti Teknik i Stambollit është
i kuotuar në universitetet më të mira të botës, por edhe për një arsye tjetër. Sepse është hera e parë në praktikën e Republikës Turqisë që bën diçka të tillë. Dhe kjo thjesht dhe vetëm për përkushtimin e presidentit Erdogan ndaj kësaj marrëdhënie vllazërore. Dhe prandaj dua që ta falenderoj specifikisht për këtë marrëveshje të nënshkruar sot dhe uroj dhe dua të besoj që dhe në implementim njerëzit që do të merren me zbatimin e marrëveshjes do të kenë të paktën gjysmën e energjisë dhe të këmbulljes së presidentit, se ti kërkosh ta kenë të tërën është diçka që është jo realiste. Nga ana tjetër, ne jemi shumë të interesuar dhe patjetër edhe shumë të përmbushur sot pas konfirmimit të një etape të re në fuqizimin e industrisë ushtarake të Republikës Shqipërisë dhe në fuqizimin e kësaj marrëdhënie në aspektin ushtarak, ku dihet botërisht që Turqia ka arritur një nivel shumë të lartë kapacitetesh për prodhimin e industrisë ushtarake dhe ku ne kemi identifikuar konkretisht investime në këtë fushë. E thash në hapje të mbledhjes këshillit dhe përsëris që unë e çmoj posaçërisht dhuratën e presidentit sot në këtë kohë të trazuar kur bota ka marrë një drejtim të çuditshëm për ta thënë me një fjalë të butë për t'i dhënë ushtrisë së Republikës Shqipërisë një numër të konsiderueshëm dronësh kamikaz. Është një dhuratë që nuk duhet të shqetësoj askënd se kë do godasi Shqipëria, por besoj që është një dhuratë që përmban brenda një mesazh shumë të qartë të Republikës Turqisë në raport me këtë marrëdhënie, që Shqipëria është e pagoditshme. Sigurisht që Ukraina është një temë qendrore e të gjitha diskutimeve që bëhen në këto nivele kudo, por është një temë qendrore e çdo bisede që unë kam pasur me presidentin e Republikës Turqisë. Dhe po ashtu sot përveç konfliktit të tmerrshëm në Ukrainë që po godet në mënyrë të pamëshirshme dhe tërësisht pa drejtë një popull që është në drejtën e vet për të jetuar i lirë dhe për ta zgjedhur vetë se ku do të pozicionohet, edhe ajo që ndodh përditë në Gaza është një tragjedi me proporcione kolosale. Ne bashkëndajmë me presidentin Erdogan vlerësime të njëjta lidhur me agresionin rus në Ukrainë dhe lidhur me të drejtën e pamohushme të popullit palestinez për të jetuar i lirë në shtetin e tij. Por në një pikë kemi një këndvështrim të ndryshëm, sepse duke qenë tërësisht të vendosur bashkë me Republikën e Turqisë dhe me shumë të tjerë, po flas për këtë marrëdhënie kundër terrorizmit, kundër terrorit. Për ne terrori në çdo formë dhe me çdo pamje që shfaqet është i patolerueshëm. Ne jemi absolutisht
dhe kemi votuar në mënyrë të përsëritur në Këshillin e Sigurimit për një armpushim që patjetër duhet të nënkuptojë dhe lirimin e mjeshtër të gjitha pengjeve, por për ne Hamasi dhe çdo burim tjetër i terrorit nuk ka vend në të ardhmen paqësore që duhet vendoset